Mirë se vini, miq, programin People, një tjetër ditë. Në fakt, vazhdojmë ende që t'jemi në një situatë ku deklarata e kryeministrit Rama pikërisht në Organizatën e Kombeve të Bashkuara vazhdon ende që të marrë vëmendje, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm brenda komuniteteve, por ndërkohë dhe jehon ndërkombëtare. Do kemi mundësi që ndalemi pak se çfarë kanë shkruar gjithashtu mediat franceze paralelisht, ndërkohë që gjithë ky lajm vazhdon ende që të shpërndahet nga New York Times e drejt mediave më prestigjioze në Francë, të cilat thonë se një guxim i tillë dhe një ambicie e kryeministrit Rama duket se do të krijojë një shtet sovran bektashi, urdhri bektashi, pikërisht bisedën që kemi bërë edhe ditën e djeshme në programin People, por gjatë gjithë kohës në Euronews Albania. Në fakt, panelet ftuar do të kemi në pjesën e parë jo vetëm këtë, por kjo deklaratë, ky moment nga komunitetet të ndryshme fetare duket se kanë nxitur dhe komunitetin musliman shqiptar që të ketë një protestë, një protestë e cila do të mbahet pikërisht në këto momente në orën 5, kështu duket se është bërë dhe njoftimi nga vetë përfaqësuesit e komunitetit. 12 shtatori ka qenë dhe dita ku vetë presidenti i Izraelit ka bërë takimin pikërisht me përfaqësues të komunitetit. Përfaqësues të cilët duket se a ka patur një ndodhi, a ka patur një njohuri ndoshta për krimin e shtetit Bektashi, atë çfarë duket se ka prezantuar dhe kryeministri Rama mbetet për ta diskutuar. Por duam që të shohim pak edhe se si do të jetë gjithë atmosfera live në protest e cila pritet që të ketë sot. Do kemi mundësi të bëjmë një raportim në Koreale, personazhet që do të jenë aty a janë grumbulluar ende, a do të jetë një tur me madhe e cila do të protestojë dhe si do të shkojë e gjithë rrjedha ditën e sotme, por jo vetëm, edhe në ditën vazhdim, sepse duket se kjo bisedë do të zgjasë gjatë. Detajet të cilat për t'i rikujtuar dhe njëherë u ndanë edhe në median e New York Timesit, pikërisht se do të ketë një pasaport, do të ketë një pasaport për gjithë besimtarët të cilët do të jenë brenda këtij shteti sovran, do të ketë shërbimin e saj sekret, do të ketë mundësi që gjithë secili të mbajë ndoshta dokumentin e verifikimit, por duket se nuk kemi një deklaratë mirë filli nga kryegjyshi i urdhrit të bektashive që është dhe Baba Mondi. Mbetet dhe pritet që të shihet se si do të jetë reagimi i kryeministrit Rama. Ka patur vetëm ditën e djeshme një postim të tij të një libri apo studimi të grumbulluar në rrjetin social X, ku duket se ngacmoi po përsëri në lidhje me idenë e krijimit të rregullit edhe të shtetit sovran Bektashi. Do kemi mundësi që ndalim pak edhe tek ajo çfarë ka shkruar mediat në Turqi, si e kanë pritur ato këtë reagim. Paralelisht kishim ndërkohë në Shtetet Bashkuara të Amerikës një takim të Erdoganit me kryeministrin Rama, po ndërkohë nga ana tjetër të gjithë duke njohur ndoshta edhe për shkak të përqafimit si shteti ku në fakt feja zyrtare është ajo muslimane, islame, në Turqi ka patur reagime gjithashtu shumë të forta edhe nga Turqia. Mediat kanë shkruar atje, do kemi mundësinë që lidhemi pikërisht me gazetarët cilët do ta tregojnë më shumë. Vatikani i Tiranës, Bektashin të Turqisë kundërt, shteti fetar s'mund të ekzistojë, këto kanë qenë edhe komentet. A do të nxisë kjo iniciativë për të patur një tolerancë fetare në fakt një zhurmë të madhe apo dhe protesta nga komunitetet e tjera? Duket se analistë të ndryshëm, ekspertë të sigurisë kanë komentuar se nuk nxit një lehtësi apo një bashkëtesë fetare, ashtu siç Shqipëria e ka patur emblemën e saj kryesore në lidhje me bashkëpunimin fetar, por kanë nxitur protesta dhe reagime të forta. Ndërkohë, do kemi mundësi të ndalemi në pjesën e tretë tek një aktualitet shumë i rëndësishëm edhe sot e kësaj dite. 3 vite që nuk kemi një përditësim në fakt të barnave të cilat duhen që të rimbursohen. Çfarë ndodh konkretisht në Shqipëri? Pyetësorë të cilët pyesin qytetarët apo që ka reagime se 40% e kanë të papërballueshme për të marrë dozën e tyre të nevojshme apo ilaçet në përditshmërinë e tyre për sëmundje të cilat janë kronike. Si funksionojnë këto ilaçe të rimbursueshme, cilat janë rregullat e tyre, si mund të përfitojë kryesisht një pensionist, por jo vetëm. Ndoshta fokusi është tek pensionistët sepse pensioni i tyre është i ulët për të përballuar jetesën e përditshme dhe sigurisht edhe ilaçet të cilat duhet të rimbursohen nga shteti, është një detyrë e saj, por her pas here këto ilaçe apo këto vlera të cilat janë të lidhura me shëndetësinë, nxisin edhe shqiptarët që të largohen. Ka nga ata cilët kanë pasaportat dyfishta pikërisht për të mbuluar pjesën shëndetësore, po do ta diskutojmë në pjesën e tretë dhe në pjesën e fundit do kemi mundësi të ndalemi tek një personazh ashtu siç i takon dhe programit People, ku një personazh i cili është bërë goxha i njohur dhe viral në Greqi për pasionin e tij të ndryshëm që e ndan edhe në rrjetet sociale. Kështu që biseda do t'i kemi të gjata, do të shohim pak se si do të jetë edhe ritmi i programit, po edhe i protestës pjesën e parë, e hapim direkt me siglën, ky është programi People.
Mirë është momenti që të nisim pak me pamje se çfarë po ndodh në këto momente në protestën ku komuniteti musliman duket se ka reaguar. Jemi me Enkeleda Memën, shohim një mbrojtje ndoshta nga forcat e policisë. Enkeleda, mirë se vjen. Je në këto momente aty ku po zhvillohet edhe protesta. Është bërë një njoftim për protestë ditën e sotme në orën 5. Më thuaj diçka më shumë. Ku është bërë njoftimi zyrtar? Ku shpritet që të jetë në këtë protestë? Përshëndetje Flori, në fakt njoftimi zyrtar është bërë nëpërmjet kanaleve të ndryshme të gazetarëve, por edhe në rrjetet sociale. Janë 6 organizma të ndryshme, organizma fetare dhe i përkasi besimit musliman, për është Mexhlis, Tumet, Thirrja në Mirësi, Unioni Shqiptar i Teologëve, Palestina e Lirë, Qendra për Kulturën Islame dhe Evropiane. Është një protestë e cila është thirrur pikërisht para komunitetit musliman shqiptar. Në këto momente që komunikojmë drejt për drejt së bashku, nuk ka nisur ende, pra përfaqësuesit apo mbështetjet të këtyre 6 organizmave të besimit musliman, pra ti islam, ende nuk janë mbledhur në sheshin para komunitetit musliman shqiptar. Forcat e policisë ndërkohë, Flori, janë vendosur në të gjitha anët e mundshme për të siguruar mbarvajtjen e protestës, edhe rruga që ndan komunitetin musliman shqiptar me atë të parlamentit shqiptar është e mbyllur, pra nuk lejohet lëvizja e mjeteve, por t'ju dhënë të gjithë hapësirën e mundshme protestuesve të kësaj dite. Duket se çështja kryesore për të cilën ata kanë thirrur protestën, ka njerëz në Kanada, kanë mbritur njerëzit, takim që presidenti i Izraelit, po, se shoh që pak njerëz kanë mbërritur, siç duken edhe nga këto plane të drejtë për drejta, janë disa qytetarë që janë mbledhur. Në këto momente jemi ende tek procesi i organizimit. Ja do të shohim disa nga tabelat, Flori, që shkruhet, për shembull, ndalo bombardimi në Gaza, ashtu nga tabelat që protestuesit do të mbajnë. Amnesty International, në raporti që kanë nxjerrë Izraeli kryer në Gaza krime kundër njerëzimit, akte të ndaluara nga statusi i Romës dhe konventa e partitit, zullumi dhe barbarisë nuk do të shtrëngojë dora, Fethullah Gülen, pengmarrësi KMSH-s. Janë disa nga tabelat apo titujt apo protesta që këta qytetarë do të zhvillojnë përballë komunitetit musliman shqiptar. Po të thoja pak më parë që pjesa e parë e protestës ka të bëjë në fakt me një vizitë të presidentit të Izraelit, Isaac Herzog. Ai ka patur një takim me nën kryetarin e komunitetit musliman shqiptar dhe po aq edhe me kreun e besimit të bektashinve, atë që ne njohim si Baba Mondi. Pyetja që do drejtojmë protestuesit është, ka ndonjë informacion në fakt, Enkeleda, me që jetë ky moment? Ky takim? Po, a ka ndonjë informacion se në fakt cilat kanë qenë arsyet pse këto takime nga vet presidenti i Izraelit? Në fakt, kjo është... Nuk e di nëse e kam në këto momente Enkeledën, pra duket se po bënim në fakt një pasqyrim të gjithë situatës, aty ku pritet që të kemi edhe protestën e cila do të mbaj sot në orën 5, si që nga prezentoj edhe Enkeleda, duket se janë organizata apo grupime të besimit islam, të cilat kanë bërë thirje në rrjetet sociale për të protestuar sot pikërisht për para komunitetit musliman në Shqipëri. Në fakt, një, po lexonim disa prej pankartave, ku duket se pankartat referohen për situatat të ndryshme, për luftën në Gaza, për ngjarjet të cilat janë duke ndodhur, sigurisht për grupimet guleniste, ku duket se i është etiketuar drejt për drejt se këto grupime guleniste kanë kapur komunitetin musliman shqiptar. Në fakt, temat të cilat kanë qenë her pas here të nxeta. Po, je përsëri me mua. Shohim që kemi një grupim të policisë, një rrethim të vendit ku edhe do të protestohet, besoj për çështjet e sigurisë, po. E lam bisedën bashkë tek arsyeja e takimit të presidentit. Po. Policia krejt normalisht si në çdo protestë, policia është gjithmonë aty dhe madje edhe drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, ndodhet diku në distancë për të parë gjithë protestën, për mos patur akte të dhunës, për mos patur vandalizma e për mos patur edhe përplasje mes protestuesve dhe ndoshta. A shohim shpesh Enkeleda që Vocaj vetë të jetë prezent në protestat të tilla? Është e zakonshme, Tonin Vocaj pothuajse në të gjitha protestat që janë zhvilluar kohët e fundit, ka qenë gjithmonë prezant aty. Është një lloj për të qenë dëshmitari asaj çka ndodh, për shkak se shpeshherë në media dalin informacione të ndryshme, informacione edhe shpeshherë të pasakta, por sigurisht edhe të sakta, dhe Tonin Vocaj është për ta dëshmuar vetë aty dhe sigurisht për t'u dhënë edhe për t'u përgjigjur interesit të gazetarëve mbi çdo incident apo ngjarje që mund të ndodhë. Dalim të arsyet. Tek pjesa që po diskutonin par më pak, arsyeja që këta
protestues kanë dalë sot është pikërisht për të marrë një përgjigje përse nën kryetari i Komitetit Mysliman Shqiptar dhe po aq edhe kreu kryegjyqësisë botërore të Bektashive Baba Mondi janë takuar me presidentin e Izraelit. Pra ende sot ne nuk e dim cila ka qenë arsye e qëllimit dhe çfarë është diskutuar mes presidentit të Izraelit dhe dy përfaqësuesve të besimit islam. Kërkoj një pyetje për këtë. Po aq Flori, kjo nuk do të jetë çështja e vetme për të cilën ata sot do të protestojnë, do të jetë pikërisht ai propozimi i kryeministrit Edi Rama për krijimin e një shteti sovran të urdhrit Bektashi. Deri më tani ne do duhet në fakt të presim edhe qytetarët të kryen protestën e tyre, të bëjnë ligjërimet e tyre, deklaratat e tyre. Deri tani kemi një shprehje kundër. Pra kjo pjesë e këtyre qytetarëve që janë mbështetës e përfaqësues të gjashtë shoqatave të cilët përmendëm pak më parë, janë shprehur kundër propozimit të kryeministrit Edi Rama për të krijuar një shtet sovran. Enkeleda, këto shoqata janë të njohur nga komuniteti musliman në Shqipëri, pra janë shoqata zyrtare, janë shoqata të cilat njihen nga grupimet ose brenda sekteve islame. Shiko, këto janë shoqata, janë organizma të cilat funksionojnë si në vendin tonë dhe në shumë vende të tjera. Jo domosdoshmërisht komuniteti musliman shqiptar duhet t'i njohë këto organizma, por këto janë organizma të cilat janë thellësisht fetare dhe i përkasin thellësisht besimit islam, të cilët kryejnë aktivitetin në Shqipëri për çështje të ndryshme, për çështje arsimimi, vullnetarizmi, shpërndarje të besimit islam dhe shumë çështje të tjera që lidhen sa sociale ashtu dhe ekonomike. Do ishte mrekulli nëse do kishim disa prej opinioneve të atyre të cilët janë mbledhur në këto momente për ta treguar më shumë si për njoftimin e protestës dhe pse, cila është arsyeja që ata janë aty. Nuk e di, a kanë ardhur dhe organizatorët apo jo? Ja. Po. Do të shvendosemi. Përshëndetje, për çfarë protestoni sot? Unë nuk e quaj protestë, e quaj tubim për të solidarizuar me poplin viktim në shtëpinë e vetë, në trojët e veta, poplin palestinesi, sidomos në Gaza. Dhe por i shkruajmë historinë, ne shqiptarët kemi qenë gjithmonë në anë e durë, ashtu si që vepruam në luftën e dytë botërore që mbrojtëm hebrejt, për shembull jam nga Berati, dhe vetëm Berati shpëtoi 605 hebrej. Po, kjo është një arsye. So, një arsye e dytë, ju në protestë keni njoftuar që do të kërkoni llogari, le ta themi, përse nën kryetari i Komitetit Mysliman Shqiptar është takuar me presidentin Izraelit. Çfarë dyshoni ju në këtë takim? Çfarë pretendimi keni ju për këtë takim? Kjo është për t'u lënë organizatorëve. Unë jam pjesëmarrës dhe shpreva mendimin tim se për çfarë marr pjesë në protest, pastaj se çfarë do t'i thuhet KMSH-s, për çfarë ka shkelur rregullin dhe ligjin, ajo është fare e qartë sepse nuk mund të jepet dora një presidenti të një vendi që sot konsiderohet. Pse protestojnë tani Enkelida? Pse tani? Pse pikërisht këto momente? Ka shkelur ligjin, ka kryer genocid. Dhe nuk mund të jepet dorë, ashtu siç ka ndodhur edhe më përpara. Ka një arsye pse ju e zhvilloni këtë protestë? Në fakt nuk është protesta juaj e parë, ju keni zhvilluar disa protesta në sheshin në Skënderbej, në Muzgaboj, edhe në sheshe të tjera. Sot ka një arsye, a lidhet kjo me propozimin e Edi Ramës për të krijuar një shtet sovran të urdhrit Bektashi? A janë të lidhura këto gjërat? Shko, si shqiptar dhe si musliman, unë nuk është se jap shumë jehon ignorancës, a është një ignorancë, edhe unë nuk mbështetem, nuk merrem me ignorancat që ndodhin në Shqipëri. Ndash në qeveria, ndash në njerëz që mbështesin ignorancën. Këtu kemi ardhur për një kauz të drejtë. Edhe për të kauz, besoj se duhet bashkohemi gjithashtu siç kemi bërë gjithmonë. Do ta vazhdoj protestën e durt të historisë. Është vërtet, duhet jemi gjithmonë. Shtetin kjo është thjesht nuk kemi me çfarë të merremi, sepse po ecë njëri syt këtyre me politikë se u lodhëm nga këta. Pi, gjakun s'kemi me gjak, kështu që çfarë ndodh tani, tha, hajtë kryojmë një zhurëm, edhe të talemi, por ne këtu kemi ardhur për seriosisht, jo për talur. Pra, Flori, qytetarët e konsiderojnë propozimin e Edi Ramës. Njëri prej tyre, duhet ta themi, njëri prej tyre, nëse kemi dikë tjetër aty prezent, do kishte qenë mirë. Po, sigurisht. Sepse opinionet janë ndër më të ndryshmet. Ja, do të marim me një zotëri këtu, përshëndetje. Për çfarë protestoni sot? Ne sot protestojmë para për takimin e nën kryetarit se lisë komunitetit musliman të Shqipërisë me një kriminel lufte. Isaac Herzog, presidenti i Izraelit, i cili është përgjegjës të paktën për vrasjen e 25.000 fëmijëve të vegjël, foshnjave, i cili thonë, shkote Amaleku dhe vrit pa mëshirë, fëmijë, foshnja gjiri. Do të bëj një pyetje, ju jeni musliman për musliman. Do me thënë, çfarë është ndryshimi mes jush dhe drejtuesve të komunitetit musliman shqiptar? Do me thënë, ju jeni kundër takimit me presidentin e Izraelit, ndërkohë ata e kanë takuar. Do me thënë, cilën pjesë të fesë musliman e prezentoni ju në këtë rast? Cilën neve, në qofse nuk jemi ne, nuk janë këto.
se jemi neve pa janë këto. Në më këto cilin përfajsojnë. Në qofë se këto janë kryetarë dhe përfajsojnë musliman, ta musliman nuk i përfajsojnë. Atyre le të shkojnë në një gjungël dhe të bohen kryetarë atje. Se këtu ku ka njerës, ne jemi kundra atyre ideve. Se mendon zotria se kanë takuar presidentin e Izraelit? Ne konsultohen në asë një lojgjoje dhe nuk në përfajsojnë dhe nuk janë gjithë përfshirës. Unë jam imam. Këti ndonjë dyshim se është takuar me presidentin e Izraelit? Pa, çfarë dyshimi ke? Një dyshim, këto kanë pa aftësie para. Do më nuk janë të aftë për drejtu. Sepse po tjeti aftaj për drejtu. E njëmë që është e drejtimi, dua një dyshim konkret. Çfarë mendon ti që është biseduar dhe folur? Qa dyshimi këtë? Dyshimi tjetër janë që këto përfaqësojnë organizatën terroriste të Fethullah Gülen-it. Edhe si një organizatë e tillë nuk e kanë primare çështjen e muslimanëve, as nuk ju dhem zemra për vrasjen e fëmijëve dhe të muslimanëve atje. Sepse këtyne ju intereson thjesht karrigja, ju intereson thjesht posti dhe nuk ju intereson feja. Se po t'ju intereson të feja, nuk bashkëpunoj në atë formë. Unë falenderoj, si kishën katolike, mediat... cilët nuk ishin po, përsen, dhe kishën ortodoxe, po. Dhe turp t'ju vi këtyre të cilët na përfaqësojnë neve, po unë po e themi publikisht që këto nuk na përfaqësojnë, këto përfaqësojnë vetëm veten e tyre, edhe ai duhet t'japi dorëheqje automatikisht, bilosh turp se duhet ta kishte dhënë dorëheqje. Media ndërkombëtare kanë shkruar që takimi mes përfaqësuesve të komunitetit musliman dhe presidentit izraelit ka të bëjë me një propozim që lidhet me kryeministin Edi Rama për krijimin e shtetit sovran të Urdhrit të Bektashit. Ju si besimtar musliman dhe si praktikant, sepse kjo duket edhe nga pamja juaj jashtme që jeni një praktikant i fesë muslimane. Imam. Keni një dyshim mbi këtë? Ose bie dakord nëse do të krijojë një shtet i tillë sovran? Do të binte dakord? Ok, mirë. Ndërkohë që përgatitet edhe një herë lidhja me Enkelejdën, pati një shkëputje, më ndihmon regjia. E kemi apo jo? Kjo i shkrepet në kokë ndar kryeministrit apo se si i bën ai punët ai i di? Por edhe ai duhet ditë njëjtën gjë se përfaqëson popullin shqiptar. Edhe kjo tokë nuk është toka e atij që mund t'ja japi kujt doj apo sa herë ti teket bën një shtet, sepse shteti është sovran. Është i paprekshëm, sepse kushtetuta ka ligje, edhe nuk mund ndahet, është i pacënueshëm shteti dhe ne si musliman patjetër që do të jemi në mbrojtje të shtetit, se ju e dini mirë se kanë qenë patriotët shqiptar, hoxhallar dhe musliman. Pra ju jeni kundër propozimit të kryeministrit Edi Rama? Pa diskutim që jemi kundër. Okay. Mirë. A ne nuk e dim se çfarë fshihet pas asaj. Nuk e dim se do t'ja lëm Kosta zbulojmë, se për momentin nuk e kemi asnjë këtë informacion. Okay. Të falenderoj. Po Flori. Enkelida, nëse do të gjejmë dikë tjetër për të patur sa më shumë opinione do të ishte e rëndësishme, ndërkohë që Enkelida na siguron një tjetër bisedë ndër mes protestuesve përpara edhe komitetit dhe komunitetit musliman në Shqipëri, është momenti që të flasim pak me Bora Zukalin, pikërisht gazetarin të cilin e kemi në lidhje në këto momente. Mirë se vjen Zukali. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Si është komentuar në mediat turke pikërisht kjo deklaratë kryeministrit të Rama në organizatën e kombeve të bashkuara? Përshëndetje nga Stambolli, vetëm dua të ju lajmëroj, zëri shumë i dobët po vjen nga... Pa tjetër, do jetë regjia që do të ndihmoj për çdo gjë. Atëre unë të të vazhdoj, sa ti kuptoj ato pyetjet tuaj. Unë në Turki i kemi lexuar edhe lajmet edhe çdo gjë, vetëm dua të fillimisht të vazhdoj kështu. Der 1930 në Turki ishin aktive te ketë edhe të gjithë ato gjërat e nevojshme për besimin për Bektashian. Edhe Atatürk-u në atë kohë kure mbylli këto te ketë edhe zavijet për të bënte një revolucion, në atë kohë ishte me origjinë nga Kolonja, kryegjyshi e Bektashizmit në Haxhi Bektashveli afër Ankaras. Ai të gjithë ato gjërat e nevojshme nga Tekeja i mori. Qartë, Bora, më dëgjon? Nuk e di nëse më dëgjon. Më dëgjon, je me mua? Pak vështirë, ju lutem regjia, më ndihmoni pak që të kemi një lidhje, një audio më të mirë me Borën në këto momente. Nuk e di nëse më dëgjon mirë. Pra, për ta kuptuar pak, çfarë është thënë këto ditë në mediat në Turqi?
Pra për para se të kalojmë tek detajet historike, çfarë kanë thënë mediat në Turqi? Juve nuk i marrë vesh asnjë. Okej. Dakor, mirë. Do bëjmë edhe një një tjetër provë ndoshta nga për shkak të lidhjes, ndërkohë që jemi në kohë reale me pamjet, nuk e di nëse e kam Enkeledo në këto momente në lidhje, jemi në kohë reale me pamjet se çfarë po ndodh në këto momente me protestën nga përpara komunitetit musliman të Shqipërisë, aty në fakt shumë pranë edhe parlamentit, shohim njerëz se cilët janë me pankarta, është bërë një njoftim sot nga organizata të ndryshme të besimit islam se do të protestonin pikërisht për para komunitetit musliman. Vetëm 3 orë për para kësaj proteste ka padur në fakt një njoftim të tillë mes gazetarve, janë organizata nga më të ndryshme. Duket se fokusi i kësaj proteste është pikërisht tek jetët, ndoshta që tek ngjarja e cila ka ndodhur edhe në Gaza, tek lufta e cila është në Gaza pas takimit të presidentit izraelit me përfaqësues të komuniteteve fetare edhe në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme për të ndalur sepse ky takim ka qenë në 12 shtator, ndërkohë që protesta organizohet ditën e sotme. Një protest ku pritet që të ketë një numër besimtarësh të besimit islam apo ndoshta dhe mbështetje të statyre të cilët duan që të ketë një pushim të luftës në Gaza për jetët e humbura atje, një luftë e cila duke se ka nisur që nga shtatori pikërisht mes dy grupimet terroristë Hamasit edhe Izraelit. Çfarë ka ndodhur konkretisht, ndoshta për të bërë edhe një rezime, duke se ka qenë shtatori pikërisht ku nisi edhe ky sulm, një sulm e cila mbetën të vdekur jetë njerëzish. Më pas gjërat e eskaluan, ngjarja vazhdoi ende që të precipitonte. Tashmë kemi një situatë e cila nuk është fort e këndshme me viktima dhe ngjarje të herpashershme të cilat kanë cënuar ndoshta dhe paqen botërore. Sigurisht që komentet kanë qenë më të ndryshme, liderat e botës janë futur në biseda kush e kush do të mbështesë ndoshta në këtë situatë ku tensioni vjen nga lindja dhe komentohet edhe në Kombet e Bashkuara. Ndoshta ky ishte momenti e cila nisi dhe komentin e Ministrit Rama pikërisht në lidhje me krijimin e një shteti sovran të Urdhrit Bektashi. E kemi edhe një herë Enkeledën, më konfirmoi nga regjia. Enkeleda, vazhdon Enkeleda që të jetë në lidhje me mua apo jo? Regjia, të lutam. Po, Flori. Enkeleda, një mendim tjetër, kush është me ty aty? Po, të dëgjoj, Flori. Flori, të lutem edhe një herë? Po. Një mendim tjetër të qytetarëve, të lutem, në protestën, Kileda, për të patur sa më shumë edhe një panoram të arsyeve se përse po protestohet. Sa më shumë zëra, sa më shumë mendime, opinione. Të lutem. Dhe ndërkohë na ndihmon dhe operatori me pamje nga momentet e protestës, ë? Po. Nuk është se kam marrë si një përfaqësues si komunitetit musliman. Unë kam marrë dhe vetëm për arsyeun që qëndroj kundër këtij gjenocidi që është kryer nga shteti izraelit për gati një vit. Edhe jam protest tani, sot jam. Pra ti je një qytetar i thjesht dhe nuk je një praktikant. Ku jeton djali? Jeton në Tiranë, jeton jashtë Tiranës. Jam marrë thjesht një qytetar i thjesht, nuk em quaj veten si një përfaqësues komunitetit musliman, që me thënë drejtën edhe një farë mënyre e kuptoj edhe indignatën e tyre që ata si komunitet ndjehen të poshtruar pasi përfaqësues të tyre kanë dalë në krahët politikanëve izraelit që kanë ardhur këto kohë fundit dhe me në krahët kryeministrit Edi Rama. Dhe kjo është, unë mendoj që shteti shqiptar duhet marrë një qëndrim të hapur kundër shtetit izraelit edhe në çështë në kostën që mund të vinë nga pas, që mund të jetë ajo kostë. Të lutem, ma pyet pak djalin nga është Enkeleda. Kemi besim e zemërime nga vendet perëndimore. Ti besoje nga Tirana? Po, jetoj këtu në Tiranë. Prandaj i bashkuar dhe protestës. Është nga Tirana, Flori, besoj se pjesa më e madhe e protestuesve duhet të vinë nga Tirana, shkak edhe të rrethës vonë. Do të tentoj një zonjë një herë. Po, të lutam, mendimin e një zonje. Po. Për çfarë protestoni sot? Për Palestinën. Pse? Se po bën shumë të padrejta. Për Palestinën, po vriten shumë kalamaj. Pse vlerësoni të gabuar takimin që ka pasur në kryetari i komunitetit të musliman shqiptar me presidentin e Izraelit? Sepse po mbështet Izraelin. Prandaj ne jemi sot këtu. Si e kanë marrë njoftimin? A janë praktikant të fesë islame? Praktikant e fesë islame. Jeni praktikant e fesë muslimane apo jeni thjesht një qytetar i thjeshtë? Jo, thjesht një qytetar. Si e kanë marrë njoftimin? Okej. Protesta ka pasur edhe një arsye tjetër.
Enkelida. Protesta ka pasur edhe një arsye tjetër, që thuhet që kjo protestë ka në thelb edhe krimin e shtetit sovran të urdit të Bektashiut. Ju jeni pro, i keni marrë informacion për këtë, jeni kundër? Po kundër, ja. Po ka një arsye pse? Se kundër po, po ka një arsye pse? Arsye e din të gjithë. Ska shtet kundër brenda shtetit. Okej. Një qytetar tjetër. Shumë faleminderit. Të lutam. Do të pyesim të disa të rinj të tjerë, të cilët i kemi ne pankarta. Dhe pak nga e kanë marrë njoftimin se kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar edhe ne. Po. Pra është një njoftim vetëm nga mediat, është një njoftim sepse janë besimtar të një xhamie. Janë vrarë në Gaza. Si jeni njoftuar për këtë protestën? Në ka njoftuar vëzri tanë, ne kemi, në më thënë, është obligime jona si besimtar musliman që jemi, të gjendemi pranë vëzrive në këtë kohë të vështirë që në gjendet. Ju protestoni vetëm për atë që ka përndodhë në Gaza, apo po protestoni dhe për takimi që presidenti Izraelit pati me përfaqësuesin e komunitetit musliman shqiptar? E keni protestën e dyfisht? Ne po protestojmë për Gazën, për vëllezërit tanë që po vuajnë shumë në këtë situatë që po ndodhet, edhe për gjendjen aktuale që po ndodhet me KMSH-n tonë që... Çfarë është gjendja aktuale e KMSH-s sot? Dorën, domethënë që ka kryeministri që ka dhënë dorën kryeministit të Izraelit e këta që po mbështesin. Ata është kjo situata, që edhe neve duham që të regojmë që neve jemi kundra... Do të vazhdojnë këtë protest, pra qëfar presin, për të kuptuar pak Engelida, qëfar pret djali nga gjithë kjo protest? Nuk kemi asë një loj lidhje me këta, kjo është e gjithë. Kur ju thoni nuk keni asë një lidhje me këta, duha të kuptoj, qëfar ndryshojnë muslimanët aty nga ju muslimanët që jeni këto? Për të kuptuar dhe këtë ndarjen dhe këtë protestin që është bëllohat? Inshallah, si jemi dhe akord me shtërngimin e duarve që japin jahudve, japin jahudit, duke filluar që ka kryeministri jonë edhe KMSH-ja, nuk jemi dhe akord për këtë loj. Bje që edhe ata janë me ata. Nuk është era parë që ju protestoni, unë kam tjekur disa protestat të juaja në disa sheshet të Tiranës, por qëfar prisni ju nga këto protestat dhe sot konkretisht qëfar prisni? Ne përësim të tregojmë, të japim atë, do më thënë, të përqoni mesajin tuaj. Përqoni mesajin tonë, si besimtar që jemi. Që nuk kemi lidhe me këta. Kjo është e gjitha. Inshallah për bëhet me mira. Falenderoj. Flori, po. Do të pysim një tjetër qytetar? Po, të lutam. Duket, Flori, që kemi një situatë... Ndërkohë, regjia mund më konfirmojnë nëse kemi dhe borën në lidhe apo jo për të... Po. Po, të lutam e në Kelida. Shohë edhe disa të rinjë të cilët janë protest. Po. Po, qëfar protestoni sot? Ka dhe qytetarët të cilët nuk duan të shprejnë mendimin e tyre, se cila është arsye që protestojnë sot. Po. Le të pyesim tjetër qytetar, ja. Por qëfar protestoni sot? Lutëm mos na. Nuk duan që të flasin. Okej, Enkelida, një zonjë cila ishte në djathtën tënde... Zotri, por qëfar protestoni sot? Po. Kjo është i protestë rëndësishme për vëllezërit tonë, që janë musliman. Pakistane ku dojë që ndodhen, ojë botë një padresie madhe që... Si që kanë drejtën, gjithë me jetua, shumë kanë drejtën, ja ta, pa vritën fëmijit, pa fajshëm shumë, dhe nuk po të gjonë njëri, nuk po ndimon kush. Në njoftimi që është përndarë për këtë protest, aty theksojt një pike rëndësishme, kundër takimit të presidentit e Izraelit me nën kryetarin në komunitetin musliman shqiptar. Ju e vlerësoni si veprim të gabuar? Me të në drejtën nuk e kam djekë shumë, me dëgjuar që kam dëgjuar është një budallik ka kryetarë komunitetin tonë musliman. Ti duke ditë rëthanat dhe duke ditë dhe ti përfajson muslimanizmë. Qartë. Të lutem e Kelida, më kap disa zonja për të marrë edhe opinionin e zonjave në këtë protest. Qartë. Si me thonë, shumë kotë. Falinderoj, zotrin. Do të përpishëm, Flori, të kap disa zonja? Zonja e cila ishte me syze mbuluar në... Zonjë. Po. Zonjë është. Për çfarë protestoni? Në të e si të gjithë, sot protestojmë për Palestinën. I afrojemi një vjetorit që kur ka njësu gjenocidin në Palestinë,
Dhe kjo është ndeshur edhe me shumë lëvizje edhe në Shqipëri. Me çfarë lëvizesh konkretisht për të kuptuar edhe ne? Po, me qëndrimet që mban komuniteti musliman që duhet na përfaqësoj. Dhe këtë gjë nuk po e bën. E ka vërtetuar këtë gjë në qëndrimet që kam mbajt dhe më së fundmi edhe me ardhjën e presidentit të Izraelit në Shqipëri. Duke qenë se atje po ndodh një gjenocid, komuniteti, populli, nuk e dëshiron që ato të mikë. Jeni drejtuar ju komunitetit musliman shqiptar, përse u takuam me presidentin Izraelit, çfarë ka biseduar, çfarë ka diskutuar, keni ju një informacion? Si gjithmonë, vendimet meren pa informuar popullin dhe pa u konsultuar me popullin. Dhe kjo është ajo që neve nga ka mërzitur vazhdimisht. Dhe ne nuk është se i dalim kundra komunitetit, sepse nuk duam individet, ne nuk duam mënyrën se si përfajsohemi nga ta. Kjo është ajo gjë që neve nga bën vazhdimisht dhe ka rritur puna që neve dalim dhe protestojmë për Palestinën dhe për çfarë do lloj drejte dhe detyrohemi ta shoqërojmë me KMSH-n. Zonjë, unë jam një qytetar i thjeshtë, nuk jam praktikante e fesë muslimane dhe kur shikoj këto protest, kam një pyetje. Komuniteti musliman shqiptar, disa musliman të tjerë që protestojnë këtu. Çfarë ju dallon juve të dy? A jeni praktikantë të ndryshëm, a ndiqni linja të ndryshme? Çfarë ju dallon? Është një pyetje që unë kam si qytetar. Si fillim kemi menduar që është thjesht çështje që nuk na binden idet. Pra, populli, mënyra se si e praktikon dhe si e sheh besimin, ndryshon me mënyrën se si qeveriset. Por sot ne kuptojmë, me kalimin e kohës, kemi kuptuar që është edhe që është e diçka e më lartë, atë si thua është KMSH-ja për mbat pengë. Pengë disa individve që kanë një ide të caktuar, që kanë politikë të caktuar dhe financohen për këtë gjë, dhe nuk cili do donë të zonja që t'ishte në krye të KMSH-s atëherë në këtë situatë? Bindet politikës për çdo gjë pa përfaqësuar popullin dhe detyrimisht pa përfaqësuar pjesën thelbësore e besimit. Këtë do doje ti të drejtonte? Do me thënë cili do t'ishte identikiti i drejtuesi të komunitetit musliman për ju në mendimin tuaj? Ai që përfaqëson emrin musliman. Ai që përfaqëson urdhresat islame. Okej, po për sa i përket shtetit Bektashi, çfarë mendon vajza? Urdhresat islame. Si ke parë reagimin e komunitetit musliman dhe propozimit të kryeministrit Edi Rama për krijimin e një shteti brenda shtetit të urdhrit të Bektashin? E ke parë si reagim të drejtë, e mbështet atë dhe cili është mendimi yt për këtë propozim të Edi Ramës? Në fakt, të gjithë na ka gjetur deri diku të habitur, po jo dhe aq, sepse dihet tashmë që gjërat luhen, paktën ka arritur populli të kuptoj që gjëra, ka gjëra të fshehta që luhen. Është qesharake, është, deri, unë do thoja deri në lajfitje. Se është qesharake? Nuk është totalisht e panevojshme. Çdo gjë për mendimin tim që prek diçka të natyrshme siç është harmonia fetare te ne, nuk është e dhuruar, është e natyrshme, është organike. Kur ti pse prek, si e mendon e këtë zonja? Pse prek? Destabilizon. Është destabilitet i sigurt. Harmoni fetare. Neve nuk kemi nevojë, neve kemi shkuar në harmoni pa pasur nevojë për një shtet. Çfarë ndikon te ty krijimi i një shteti të tillë sovran? Çfarë ndikon te ty në mënyrë të drejtë për drejtë si praktikante e fesë muslimane? Ajo gjë që nuk është shprehur akoma. Gjërat që fshihen pas. Ju do të vazhdoni të protestoni nëse qeveria do të shkojë deri në krijimin e një shteti sovran, sepse deri tani jemi në kuadër të një propozimi, nuk kemi një bazë ligjore akoma. Ju do protestoni dhe do jeni kundër kësaj gjëje? Dhe si do ta kërkoni këtë? Për aq kohë sa jam shqiptar, për aq kohë sa kam një kushtetut, për aq kohë sa jam besimtare dhe e dua atë deun tim, ajo jo vetëm që s'do, që nuk ka shans të bëhet, por thjesht do na lodhi. Pra ju keni forcën kaq të madhe sa ta ndaloni një qeveri për mos ta bërë këtë? Qeveria do të profesionojë. Ajo e ka forcën sepse ajo me votën e saj ka forcën për të bërë. Kjo nuk ka asnjë lloj baze. Mund të ndryshojë vota e saj, por pse mendon ajo që krijimi i një shteti bektashi, pra që nuk e prek fenë e saj, konkretisht do krijoj tension. Nëse çdon një grup, një individ ose një grup, ajo nuk do arrihet. Në fund fare, çdo kush që është në qeveri duhet të përfaqësojë popullin. Të falenderoj. Flori, të lutem, ma përsërit edhe një pyetje, ta kem parasysh për qytetarin e Radhës që do ta pyes. Në momentin që më drejton pyetjen, unë dëgjoj edhe bashkëbiseduesen për të kuptuar. E qartë, të lutem, për të kuptuar pse një besimtareje krijimi i një shteti sovran
të një feje tjetër, pavarësisht se është një sekt, ashtu siç e kanë komentuar disa prej tyre, një urdhër bektashi që është i besimit islam. Përse do të krijoj tension brenda fesë së tyre? Përse besojnë ato që do të krijoj tension brenda komunitetit fetar? Nuk dëshiron që të flasim. Nuk kemi përgatitur protestuesit të cilët ju drejtuam, kështu që do duhet të qartë. Do të duhet një zonj... të drejtohemi. Zonjën aty që është zonjën e vjetër, të lutem, zonjën që është e vjetër pas operatorit. Zonjën e vjetër për të patur dhe mendimin e një qytetari i cili është më në mosh. Kam një pyetje shumë specifike. Mjaft tjerë, unë jam passing lens. Por më dukesh babaxhan kështu dhe më dukesh njëri me mendim të mirë dhe të kultivuar, prandaj po të drejtohem. Kam një pyetje. Nëse ngrihet të shteti sovran i urdhrit Bektashi, si mund të ndikoj kjo brënda besimit musliman? Se keni kaq theksuar me këtë përsëritjen, atë pyetën një tim pyetje. Sepse ne na intereson mendimi i qytetarëve dhe shumë mendime një herash. Ju do të krijoni atë ambientin mjedisin e kësaj ideje që popullin çfarë do të bëhet nesër, po pas ka gjë. Kjo është e dëmshme. Përse është e dëmshme? Është e dëmshme, mënyra se si ju po afroni, po qaseni, po e bëni sikur është në një diçka, po ta shpëtoi Shqipërinë, ishte bombastike, sikur erdhi nga qielli, sikur erdhi. Ç'është kjo? Kjo është një diçka që e dëmton Shqipërinë dhe shqiptarët. Propozimin e kryeministrit Edi Rama si e shikon? Ju thoni që e dëmton Shqipërinë. Në cilën pjesë e dëmton ky propozim i kryeministrit? Dëmton se ai po krijon një shtet brenda shtetit. Po krijon ai se Bektashit si sekt do të thënë musliman. Pra këtë pjesë më dhe musliman, ato zdinë që ignorohen, taken for granted, they don't care, they give a damn, whereas this group is the best. Pra kjo mund të prishi harmonin fetare, jo vetëm brënda një besimi, por edhe besimeve të tjera. Edhe tjedi, edhe ti ndërgjëgjën të anë, e shikon këtë gabim. Të gjithë ju që flisë, nuk e shikon një gabim, se nuk përputhet me natyrën e shqiptarit, Neve bëjmë pyetje, nuk arrim në konkluziona. E, po, kjo pyetja ju e vjen për i dikur. Vjen për i diskaje, se e thekë që ju e shpo këtu. Kjo pyetja jon vjen pikërisht nga një propozim i kryeministit Edi Rama. Dhe ne mbi këtë propozim të kryeministit Edi Rama dërtojmë pyetja. Sepse ne e blerësojmë mendimin e qytetarëve. O, për gjëra të tjera, si e është puna? Jo, kjo është një diskaje që qasje. Okej, zotria nuk ka dëshirë që t'ja një përgjigje, nëse nuk da. Që t'a zmaldoni, dhe nëse polë, t'ja sërvejoni polë, që t'i përdit, kjo flet, a i flet, bënë t'i shakrejt normale u bënë. Pra ne, unë ju bëjë thirje si gazetarë, që t'i shërvejni që ishtjes, jo vetëm asaj që i meni rogën, si gazetarë ku e meni rogën, ose t'i një qarë. Ne i shërbejmë interesit publik, zotri, këshë e sigur, dhe të falenderoj për mendimin të ndë. Enkelida, falenderit që ishe nga protesta, dëshojmë se qëfar do të ndodhe në orët në vazhdim nëse do kemi mundësi që të hymë të kemi lidhje për sëri paralele. Do të kalujme në pak minuta publicitet dhe do rikëthemi pas pak për temën e radhës.